unë dhe Hekrimin duke ikur në një event, takim të organizuar nga DEA, nga shoqërimi që keni parë tek Vlogmasi gjithashtu. Është një event pak më ndryshe, sepse do flitet për diçka pak më të prekshme dhe për sfidat që personi në fjalë që do flasi, do tregoj. Ndonjëherë them që edhe këto lloj eventesh, takimesh, sikur janë më nice, sikur duhen, sepse jeta në fund të ditës nuk është gjithmonë evente, veshje luksoze apo këtu jemi gjithmonë perfekt. Por që është dhe kështu me sfida, plot sfida. Kështu që kjo sfida e onë të toftës. Dhe për këtë do ju marrim sot me vete tek ky eventi. Po bëhemi gati avash avash për eventin. Eventi organizohet të qëndra Dua, ku janë duke mbledhur të rakë për fëmijët. Për më shumë informacione, shkoni të faqja e Instagramit të qëndra kulturore Dua. Ndërkohë jemi duke pritur akoma sa të vinë të gjithë, Krismasi. Ambienti këtu të kjo qendra kulturore që ka shumë bukur, shumë cute, me gjithë këto gjërat e vjetra, antike, nga Shqipëria. Dhe te janë në krye të detyrës. Në blog mas. Ha, edhe këtu pun. Na, part-time, këzuar. Instigatorë në pun. Unë nuk vidot, së më kam shumë pun, por do të dosi një person dhe më A few inches later. Unë dhe Ina jemi prej 5 vitesh tashmë. Historinë e Inës e kam dëgjuar disa herë, po çdo herë është një përjetim i ri me mesazhe të ndryshme. Kështu që jam shumë e gëzuar që sot do keni mundësi ta dëgjoni edhe ju rrëfimin e saj. Më mundon shpeshherë kjo ideja që pse unë duhet ose pse duhet të rrëfej historinë. Tek e fundit unë jam një njeri, një qytetar, një grua si çdo grua tjetër, që ka në jetën e vetë të gjitha sakrificat edhe unë po ashtu. Por shpesh në rrugtimin tim kam gjetur pika ku shpesh e jam rrëzuar dhe më është dashur të dëgjoj rrëfimet të tjerave që unë të marr një energji tjetër dhe ta konceptoj vetveten që po duhet vazhdoj jetën për të mirën e vetes dhe për të mirën e e fëmijëve të mi dhe të gjithë atyre që më duan, por edhe të shoqërisë. Unë në profesion jam mësuese, në gjimnaz, jam mësuese biologjie, prej 28 vitesh. Jam nënë e dy djemve, një djalë 25 vjeç dhe një djalë 8 vjeç. Kam ndoshta që në vitin 2000 kur në shkollën Çajupi unë jam mësuese që në vitin 1997 themeluam klubin ekologjik të shkollës, atëherë ka qenë një lëvizje shumë interesante midis gjimnazeve të Tiranës. Ka pas një lëvizje me klubet rinore shumë aktive, shumë të frytshme, gjë që unë sot nuk e shoh fatkeqësisht. Dhe ajo na më bëri që nga ai vrull entuziazëm që së bashku me nxënësin Gjizëm të krijonim një klub shumë aktiv dhe të mos qëndronim thjesht në një klub shkolle, por të hynim në një unë personalisht të hyja edhe në trajnime, të hyja në lidhje në rjete të edhe të niveli balkanik, europian, edhe të ndërtoja pastaj rritjen time edhe në fushën e aktivizmit qytetar. Për fatin e madh, hyra me një lloj pastërtie në fushën e shoqërisë civile. Do me Deën e kemi folur se si do ta bëja rrëfimin tim. Dhe nuk duhet ta filloj me jetën time personale, cila ka sfidat e veta. Ju tharë si
ndoshta çdo grua ose çdo vajz po e rrëfej historinë time nga ajo se nga ka marrë dhurun, origjina e familjes time. Ngjore i kam nga papai im. Dhe ai më edukoi që do bëhesha intelektuale. Në vitin 2004 kur filloi greva e pedagogëve, ndodhi që duhet të fillonin grevën edhe mësuesët. Unë isha në shtëpi dhe në shkollë nuk kryetari i sindikatës kishte dhënë dorëheqjen dhe shkolla nuk bënte kohë, lekët nuk bënin dot grevë. Dhe duhet të zgjidhte një kryetar grevë. Dhe unë kishin zgjedhur mua. Kur erdha dhe më thash, jo, nuk dua në momentin e parë, por kur e mendova më mbas, okay. E mora përsipër dhe mbaj mend që kam shkuar tek disa çuna të mjafti që kishim qenë në këto trajnime të jashtë. Dhe ata më shpjeguan faktin që kjo është një lëvizje politike. Sindikatat do bëjnë sikur të ngrihen për të kundërvuar lëvizjen e pedagogëve. Dhe pastaj do e pushojnë grevën, është thjesht vetëm për t'i bërë sfidë. Ju s'keni për të marrë rritin e rrogës, sepse bëj fjalë për mos rritit të rrogës, në ishte premtuar dhe nuk ishte rritur. Unë u interesova për gjithë bazën ligjore. Dhe sot e kësaj dite, ku shkoha te sindikata, ju kam thënë pse nuk kërkoni statusin e mësuese dhe unë çuditem sot prapë se si e kam marrë ose se si e kisha atë fillim të rrugëtimit që mendoja që duhet të sqarohesha unë, të ndërgjithsohesha për pozicionin që mora, duhet të sqarohesha për pozicionin ligjor, ku ishte pjesa e drejtë dhe mbështetja e rrugës që po bënim ne. Paga një mbështetje të menjëhershme nga ana e sindikatës së pavarur, se konfederata e mbylli grevën, ashtu siç unë kisha dëgjuar, dhe ne kemi vazhduar grevën. Mora një kurajsh dhe një dinjitet shumë të fortë për vete. Dhe thonë aty ka qenë një nga pikat më të forta që kam ndarë me veten time për të qenë jo vetëm thjesht mësuese që jep mësim biologjie, po kam qenë gjithmonë një mësuese që të kem dinjitet, të kem kurajo ta them, pra duhet të jem shumë e zonjë në anën personale që ta them fjalën. Po gjatë kësaj kohe, kishte mbështetjen e familjes, bashkëshortit. Gjatë kësaj kohe kam qenë ndarë. Prindrit nuk kanë dashur. Në nënqanin, kanë qarë kur e kanë marrë vesh, më janë lutur që të ndërprisja, sepse është shumë e fort të përballesh me shtetin. Nuk di të them që më ka bërë shumë mirë. Po, një nga gjërat që më ka bërë shumë përshtypje në atë kohë, ka qenë një prind fëmije, që më ka sjellë një shami të qëndisur nga veta, jo, unë e kam sot në kse dite, si shën respekti, dhe një prind tjetër që më ka sjellë fotografinë e Sabia Kasimati. Dhe në tha, a ke lidhje me këtë zonjë? Me thënë drejtën, unë nga shpjegoj së rinë time dhe ne nuk vinim nga një familje persekutuar. Sabia Kasimati është figur e jashtëzakonshme, fatkeqësisht jeta e saj është ndërprerë nga diktatori nga Rogja dhe Meqeu, ka qënë iktiologe, shkenstare dhe themeluse e Muzeut të Shkencave të Natyrës. Dhe nuk e di të them që në atë kohë nuk është folur në familjen time dhe nga viti 2005, pastaj e çuditshme është që unë kam hyrë në një rrugtim për të njohur Sabia Kasimatin. Do të thonë, unë kam marrë një spunto nga ajo, pastaj ka ardhur në shkollë Jonila Godole bashkë me Gzim Peshkpin, dhe e kam nxitur që unë të lija çdo ditë kur mbaroja mësimin, prej disa vitesh rresht të kërkoja figurën e Sabia Kasimatit. Dhe kërkoja në arkivat e shtetit, kërkoja dhe qaja rrugëve pse si ka mundësi që një grua kaq, një vajza që mirë dhe zonja të pushkatoje kush kishte pasur zemër ta vriste atë grua. Këtë shoqëri me këtë background që unë isha mësuar të përballesha me një gjë tjetër, por që për gati 20 vite unë e kam mbajtur në heshtje dhe nuk kam pasur kurajon as ta artikuloja, por as ta
as të dije, edhe në protest, kur kam dalë për dhunën ndaj vajzave dhe grave, kam ndodhur me shumë dhonesë, rriash në shtëpi, mund të rria diku, çaja, dhe nuk merret kur ajo të dilja. Dhe pjesa ime familjare, do të thon pjesa ime private e sfidës si grua e mbjetuar nga puna. Kur unë kam rrëfyer dikur këtë kur mora kurajon pas 20 vitesh kur një shoqja ime të tregoi pak nga historia ime tek një thirrje që bëri ambasada holandeze për të shpallur kampionin barazisë gjinore, ndoshta ajo më griti, ajo më ngacmoi. Pastaj kur shpalla dhe kampionin e barazisë nga ambasadori holandeze, ajo e grisi tamam përveçse gjithë lotët dhe dhimbje që unë kisha përjetuar në të gjitha vitet, të vajzave dhe grave, të dhunuara, të vrara, unë shifja. Kisha qenë njëherë në studio edhe për Aisha Vatën, pasën 18 vjeqe që u prej koka. Qaja me vetën time, por nuk kisha marrë kur por ajon të thoja, që shiko dhe unë. Do shtë mund të isha një si ato gra, sepse